Ne këtu jemi 10 gra, 10 nena të lodhura, që me shpirt në dhem po flas tani për bukën e fëmijëve. Mëngjesi i sotëm i gjeti naftëtarët e Ballshit në ditën e 14 të grevësorisë. Naftëtarët e tjerë ishin grumbulluar para rafinerisë, ku konsultuan për mesazhet e fundit të kryeministrit që ai postoi në Twitter. Ne i themi zotit kryeministër, i falemnderit për këto mesazhe që po na shkruan. Por ne nuk jemi kundra negociatave ose uljes me atë tavolinë. Dhe po ju them në emrin tuaj, dhe besoj se është dhe mendimi juaj, të na caktoj datën, orën dhe vendin e takimit. Ne e duam negociatat me kryeministrin, e kemi thënë që në mëngjes, po jo të dalim nga greva, se nuk dalim nga greva, se përfaqësoj vetëm veten time, unë përfaqësoj të gjithë punëtorët e Mallakastrës, të Fierit dhe të Ballshit, gjithë vëllezërit e mi mallakastriot, vëllezërit e mi firak, patosarak, që sot janë pa bukë. Paralelisht me grevën, të vazhdoj dhe negociatat. Gratë janë të vendosura në vazhdimin e grevës, e cila për ato nuk është as pak ultimatum, siç mendon kryeministri, por është mjeti i fundit që u ka mbetur në dorë dhe nuk duan ta lëshojnë. Këto që vendosni ju janë ultimatume, është disa ka një që kryeministri edhe. Absolutisht, është vetëm thjesht kauza jonë, e drejtë, e pastër. Drejtësia. Për bukën e gojës. Dhe nuk janë ultimatume. Unë thjesht dua vetëm kryeministri të zgjidhë çështjen e naftëtarëve. Kaq duam. Rrogat e prapambetura të gjallërohet qyteti se ka vdekur. Sot, në grevë u bashkua një prej grave naftëtare dhe e bija e saj, e rikthyer nga jashtë si shembull i qartë i pasojave të keq menaxhimit të këtij nxjerrësi ndër vite, përgjegjësi të cilën, sipas saj, kryeministri nuk mund ta mohojë. Unë jam me të drejtën e mamit dhe me të drejtën e humane të çdo personi në Shqipëri. Prandaj edhe e mbështes. Të kam ikur në Shqipëri sepse kjo uzinë e ka lënë mamin tim pa punë shumë herë. Unë kam qënë në Tiranë në 2015 duke studiuar, edhe më deshtë të lija studimet e mija që të shkoja të puna si pastruse në Suedi, në mënyrë që të bëja lekë dhe të vazhdoja universitetin. Nuk isha as lekë të pagoja konviktim, as lekë të blija libra, as edhe një logjaje. Kjo është gjendja naftëtarëve, tu edhe shumë vite më parë. Nuk mund të thoj kryeministri që unë s'kam ç'bëj, përveç se ati i takoj edhe 15%, edhe këtu bëhet fjalë për burime natyrore shqiptare. Nuk mund të lësh kompani fantazm të vinë të vjedhin burime natyrore, edhe të shkojnë sikur s'ka ndodhur asgjë dhe të lash duart vet. Fitimi kësaj kauze është kritik për të pas shumë çështjeve të tjera publike që janë shuar dhe bën thirrje për solidarizim. Nuk bëhet llaf vetëm për mua ose mamin tim, bëhet llaf për të gjithë shqiptarët që s'kan marrë drejtat e tyre. Në qoftë se nuk ndryshon tani, kur ka për të ndryshuar? Kur ka ky shtet për t'i ndihmuar njerëzit edhe për të marrë përgjegjësi për njerëzit e tyre? Nuk ka për të ndodhur kur. As me studentët nuk e bën, as me minatorët, as me doktorët, as me naftëtarët, me asnjë nuk po e bëjnë. Ne duhet ishim gritur që na kohë studentëve. Studentët i shtypën, minatorët i shtypën, tani po shtypin edhe naftëtarët. Ku janë shqiptarët? Të vinë e t'i mbështesin se është e drejta atyre. Kërkoj vetëm rrogat e prapambetura për këtë që kam hyrë, deri në fillimin e punës. Të tjera do i rregulloj me negociatat. Vetëm lekët s'kan negociata. S'kan. S'dal nga greva, e vdekur dal. E kam të dhe temë.